Donte të më fuste në makinë me zorë. Nuk di si kam shpëtuar. Lei Kraja rrëfen ngjarjen e frikshme. Tregon si i shpëtoi rrëmbimit. Lei Kraja ka rrëfyer një nga ngjarjet më të frikshme në jetën e saj. Bukuroshja e ekranit ka zbuluar se si i ka shpëtuar rrëmbimit nga një manjak. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Në kohën kur jetonte në New York, këtë histori që nuk e kishte treguar kurrë më parë dhe nuk e dinte as nëna e saj, prezantuese e sportit trofeu, kam qenë në New York dhe kam ndryshuar shumë punë. Bëja 2-3 punë, kthehesha vonë natën, kot nuk mora as taksi, as urban apo tren. E kisha shumë afër shtëpinë, me thënë të drejtën. Kaloj në një garazh apo parkim për të rënë më shkurt. As mami im nuk e di këtë sepse nuk dua të friksohej. Nuk e di si kam shpëtuar, nuk besoj që kam vrapuar më shpejt se atëherë në jetën time. Ishte shumë friksuese. Akoma më kujtohet ai moment në jetën time, ka thënë Lei. Po pas e pyetur nga Aulona se si arriti të shpëtonte, ai u përgjigj: "Shkova në përshkall, e u futa, u fsheha. Ishte një episod shumë i frikshëm sepse nuk kisha shumë njerëz në rrugë dhe kam ndier veten shumë të friksuar." Ajo gjithashtu ka zbuluar po ashtu se pas kësaj ngjarje ajo friksohej të dilte natën dhe kjo frikë e përcjell akoma dhe sot sa herë që del mban gati Chelsea në për vetëmbrojtje.